Ne tashmë e kemi bërë një shtyrje të afatit me 31 korrik, e kemi shtyrë afatin për një muaj dhe në vend se të jetë me datën 1 tetor, është data 1 nëntor. Ose më mirë të them në vend se të jetë me 30 shtator, data e fundit është 31 tetori, kur të gjithë qytetarët të Republikës Kosovës, të cilët kanë automjete me targa të stërvjetruara KMPR e të ngjashme trashëgimi e kohës së Miloševićit, do të mund t'i konvertojnë ato në targa legale e legjitime, RKS, me qras të përfitojnë financiarisht nga lehtësimet tatimore, pra pa taksën doganore, pa aksizën dhe pa të vëshën. Andaj, unë edhe njëherë, ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve të Kosovës që janë të përkasisë kombëtare serbe, që ato vetura të cilët janë me ato targa të stërvjetruara ti konvertojnë në legale edhe në legjitime. Janë më pak se 10.000 vetura të tilla. Shumica dërmuese e veturave që i kanë serbët në Kosovë tashmë janë konvertuar. Prandaj ajo pakicë e pakicës serbe duhet t'i bashkohet shumicës o qytetarëve sërb të se tashmë i kanë bërë targat legale, legjitime me RKS. Në anën tjetër, mos të harrojmë që fushata vazhdon. Ne po e vazhdojmë fushatën në për media, po e vazhdojmë në për takime, zyrtare, e publike, e individuale, e grupore, e jo publike, me të gjithë akterët në mënyrë që targat RKS të shtohen e targat KMPR, GLP, EPZ, DJ, URE të hiqe. Ne bëjmë më mirën e mundshme duke mos e kursyer as dijen ton, as kohën, as energjin ton gjithandej. Këto nuk janë masa kundër serbëve, për kundrazi, këto janë masa për serbët. Masa të cilët atyre ju ofrojnë lehtësime financiare. Dhe jemi të interesuar që të gjithë të jemi të barabartë. Nuk mund të jemi të barabartë në Republikë nëse dikush ka targa RKS e dikush dëshiron që ti mirë mbaj ato KM. Pra nuk është as hakmarrje, as urrëtie, as inat, është zbatimi i ligjit, është rendi, janë vendimet qeveritare të cilët nuk i diskriminojnë njerëzit në bazë të përkatësisë etnike, për kundrazi dëshirojnë që të gjithë ata t'i bëjnë të barabartë në Republikë. Në anën tjetër, përveç se duam të respektohet rendi dhe ligji, gjithashtu jemi të kujdesshëm që të mos rrezikohet paqja edhe siguria, andaj edhe kur partnerët, aleatët, miqton, ndërkombëtar na japin sugjerime, ne ato i marrim shumë seriozisht dhe i analizojmë me kujdes. Unë jam vazhdimisht në kontakt, në komunikim, në bashkëpunim me ministrin tim të brendshëm dhe me drejtorin e policisë. Në anën tjetër, jam vazhdimisht në kontakt, në komunikim, në bashkëpunim me komandantin e këforit, me ambasadorin Amerikan, me State Departamentin Amerikan. Ne nuk duam asnjëherë që ti befasojmë aleatët, miqtë dhe partnerët tonë. Ne duam të befasojmë kriminelet, të cilët nuk i ndajmë si pas përkasis etnike. Por qytetarët serb në Kosovë, që kanë ngelur ma ato targa të vjetra, edhe njëherë u bëj thirrje, përfitoni nga mundësia për lehtësime financiare dhe sikurse që kanë bërë shumica dërmuese e serbëve, konvertoni ato targa në RKS dhe në këtë mënyrë jemi që të gjithë të barabartë. 135.000 letër njoftime të Republikës Kosovës i kanë qytetarëve serbë në Kosovë. 135.000. Vetëm 2.000 dërim 5.000 kanë refuzu të i kënë letër njoftime të Kosovës. Bëhet fjalë për një pakic të vogël të pakicës serbë. Dhe ta keni parasysh që nuk bëhet fjalë për komunitetin në tërsi, po për një pakic të vogël të pakicës serbe, edhe e pakicë vogël bën mirë që ti bashkangjitet qytetarëve serb të tjerë. Unë plotësisht jam i vetëdijshëm dhe pajtohem me juve që problemi më i madh që po na shkaktohet në fushatën tonë për të konvertuar targat nga ato ilegale të kohës së Miloševićit në të Republikës së Kosovës është
fushota negative që ka burime në Beograd, por edhe aktet kriminale të dhunës ndaj disa prej personave serb të cilët i kanë konvertuar targat në RKS. Këto aktet të dhunës të Serbis kanë shkaktuar që disa serb në Kosovë, në vend se ti konvertojnë targat në RKS, ti konvertojnë në ato të Serbis. BG, NI, ekstumeral, KG, si Kragujevë, si Beogradin ishin. Pra, edhe qytetarët serb që kanë pas targa të stërvjetruara, nuk po insistojnë sikur përpara në ato, por po i konvertojnë në ato të Serbis, sepse po friksohen prej disa prej kriminelve në veri, të cilët siç kemi parë, kanë djegur vetura e rreshterit Dragan Nikolić të policisë së Kosovës, ja kanë djegur edhe garazhin. Kjo kampanjë negative për konvertimin e targave në RKS në njëra non, dhe gjithashtu dhuna kriminale që përdoret ndaj serbëve të cilët integrohen, janë të papranueshme për qeverinë e Republikës Kosovës, do të jenë të patolerueshme dhe sigurisht që më parë herët se sa vonë do të ndërshkohen.